dhe katundi ri, që ju e dini mirë. Institucioni prefektit të qarkut në Durrës ka organizuar takimin e rallës, ku fokusi është vënë mbi planin e monitorimit, inspektimit vjetor për masat e marra për emergjencat sezonale vjesh dimër 2021-2022. Në këtë takim të thirrur nga prefekti Roland Nasto, ishin të pranishëm në kryetarët e bashkive Durrës, Shijak, Kruj, drejtorët e degëve territoriale në qark dhe kryetarët e njësive administrative të bashkive të qarkut. Qëllimi i takimit ishte marrja e masave konkrete, planifikuese dhe reaguese nga bashkitë dhe institucionet në qark për parandalimin e emergjencave dimërore, si përmbytjet, minimizimin e dëmeve dhe përballimin e situatave të mundshme. Në fjalën e tij, prefekti i qarkut Roland Nasto theksoi përmbushjen e detyrave ligjore dhe ndjekjen me prioritet dhe angazhim maksimal të situatave të mundshme. Kur themi informacioni ndërsjell, menaxhimi i emergjencave civile është proces i cili përfshin tre shtylla kryesore të tij, që janë marrja dhe përpunimi informacioni, planizimi, reagimi për menaxhimin e situatës. Pra, për ta marrë më njëherë situatën dorë dhe për ta përpunuar atë deri në zgjidhjen e saj. Institucioni prefektit do të menaxhojë informacionin e marrë nga aktorët vendorë dhe qendror në nivel vendor, por nga ana tjetër duhet dërgoj informacionet pranë drejtorisë së përgjithshme të mbrojtjes civile, të zyrës operative të kryeministit, për të vënë në dieni çdo situatë dhe çdo punë apo çdo operacion që do të kryhet. Prefekti la detyra konkrete për të gjitha strukturat përgjegjëse të bashkive dhe degëve territoriale, duke i kushtuar një vëmendje të veçantë sektorit të emergjencave civile. Kur themi ndërgjegjësimi për bashkët për situatën, duhet që nga të gjithë ne, duke filluar nga bashkitë, njësitë administrative, shefat e emergjencave civile, kryepleqë, drejtues të strukturave shtetërore, janë ndërgjegjësuar problematikat e përmbytjeve. Për këto, sipas problematikës dhe analizës së riskut, për rajon ku militon, kanë vlerësuar pikat kritike ku mund të shfaqen emergjencat civile. Mbi bazën e kësaj analize, i kemi kushtuar kujdes të veçantë duke hartuar planet menaxhimit situatës. Pra, duke filluar nga bashkitë, njësitë administrative, deri te kryepleqjet e fshatrave, për të përballuar çdo lloj situate që mund të na ndodhë. Edhe në qarkun e Durrësit nuk kanë munguar problematikat e krijuara nga rreshjet e dendura të shiut gjatë periudhës dhjetor 2020 shkurt 2021.